mundësi e humbur nga parashikimet e ligjit aktual për Akademinë e Shkencave, sepse duhet ishit nevojshme këto ndryshime dhe aq më tepër me kaq urgjencë. Pse i duheshin Shqipërisë këto ndryshime që të vihej në funksion kuvendi i Republikës Shqipërisë? 3. Mashtrimi për propozuesit e vërtet të projekt ligjit. Ky projekt ligj proceduralisht erdhi si një propozim i dy deputetëve, Petro Koçi dhe Ismet Beqiraj. Në mbledhjen e Komisionit Edukimit, është paraqitur i paftuar për interesin e tij personal Zoti Skënder Gjinushi, i cili pranoi hapur me zë dhe figurë që ky projekt ligj është një propozim i tij. Dhe pa patur problem, ai e zëvendësoi dhe u mbivendos në prezantimin e projekt ligjit Zotit Beqiraj, i cili është deputet. Pra, humbi autoriteti propozues i nismëtarit, i deputetit, dhe këtë rol e mori vetë Skënder Gjinushi, kryetari aktual i Akademisë Shkencave. Sipas nenit 81.1 të kushtetutës, të drejtën për të propozuar ligje e ka Këshilli i Ministrave çdo deputet apo 20.000 zgjedhës. Zoti Gjinushi nuk është asgjë dhe nuk përfaqëson asnjë prej këtyre organeve dhe aq më pak popullin. Atëherë, kush e thirri, si u paraqit dhe pse pohoi ai para komisionit se është nismëtar i projekt ligjit, ndërkohë që duhet relatonte Zoti Beqiraj. Pra, rezultoi e provuar para antarëve të Komisionit të Edukimit se Zoti Gjinushi e kishte shkruajtur vetë projekt ligjin për vete, ja kishte dhënë Zotit Beqiraj për ta prezantuar, por duke qenë se ky fundit nuk po mundte dot ta mbronte nismën, ai Gjinushi vjen paftuar sillet si zot komision, sikur të jetë një deputet dhe zëvendëson rolin e deputetit. Për më tepër mund të ndiqni video kur ai e pranon vetë faktin që është propozues i kësaj nisme. Duhet hapet audio që në fillim. Që Akademia me rastin e ndërmarrjes kur ndjeu nevojën për disa përmirësime së pari. Po çemo se kërkesa jonë. Po çan më çdo ta akademi. Zoti Gjinushi, ju lutem. Ju lutem, ju jeni deputeti ka qenë relator dhe është qartë që Akademia me rastin e ndërmarrjes kur ndjeu nevojën për disa përmirësime së pari ti drejtoi atij. Dhe pikërisht, sigurisht dhe institucionalisht dhe me kryetarin e grupit është fol që është nevoja për disa ndryshime. Pra ju e dëgjuat vetë se si në një moment kur unë një flisja pa mikrofon për t'i kërkuar se çfarë donte atje dhe s'mund të fliste sepse ishte thjesht i ftuar dhe jo propozues, ai pranon që ishte propozuesi. Nga ana tjetër, deputeti Beqiraj një ditë më parë i pyetur nga akademiku Artan Fuga se ku i kishte marrë këto materialet që paraqiste në relacion, tha se për këto ndryshime, unë jam inspiruar duke dëgjuar dhe ndjekur analizat vjetore të akademisë dhe ishte puna e tij dhe Zotit Koçi si deputet. Të mashtrosh kuvendin e Shqipërisë dhe t'ja kalosh letë, sinqerisht nuk është normale për një proces legislativ. Ndaj unë nuk i kam quajtur kot Petro Gjinushi dhe Skënder Beqiraj, sepse në këtë rast, siç bëhet edhe i qartë nga video, ata nuk janë asgjë më shumë se sa prestanomet Skënderit, siç përdorën fakt bota e krimit për të fshehur pasuritë e veta, asetet e veta apo interesat e veta personale. Shkelja numër 4. Mos deklarimi i takimeve është një shkelje etike dhe ligjore. Rregullorja e kuvendit, pra akti me natyrë kushtetuese që përcakton procedurat se si propozohet ligjbërja, kërkon që deputetët të ndërmarrin iniciativa ligjore, duhet që edhe të dëshmojnë, të tregojnë, të shpallin dhe të regjistrojnë të gjitha takimet e tyre, tematikën e diskutimit me të gjithë agjensitë apo individët për cilat ata ndërmarrin nisma ligjore. Kodi sjelljes deputetit i hyrën fuqi me vendim të kuvendit të Republikës Shqipërisë nr. 61 fraksion 117 shprehet. Neni 21.2. Transparenca e kontakteve deputetit me lobistët, organizatat e shoqërisë civile, grupet e interesit zbatohet për të gjitha rastet, përfshirë kontaktet i jashtë mbledhjeve të kuvendit.
Pika 3. Deputeti duhet i bëj publike takimet me ta, objektin e diskutime me shkallën e mbështetjes si do t'i siguroj kërkesave të pareqitura nga subjektet. Pika 4. Këto dokumente duhet të depozitohen në komisionet parlamentare ose në sekretarinë e kuvendit. Pika 5. Dokumentet publikohen dhe në faqen zyrtare të komisionit parlamentar. Pra, nëse zoti Gjinushi, zoti Koçi dhe zoti Beqira janë takuar, siç duhet jenë takuar, siç e pranon zoti Gjinushi, për të konkluduar mbi propozimet e këtij ligji që favorizon zoti Gjinushi, a mund të konsiderohet ky i fundit lobist apo advokator që lidhet drejt për drejt me interesin e tij? Situata është e qartë që po. Në këtë mënyrë asnjë nga kërkesat e mësipërme të kodit etik nuk rezulton të jetë zbatuar dhe në asnjë dokument nuk është depozituar, ndërkohë që vetë zoti Gjinushi e pranon që është takuar me ta dhe ju ka dhënë ligjin. Ja pra ku e kemi një situatë tjetër shkelje, një situatë papajtueshmërie, një konflikt interesi që askush nuk përpiqet ta fsheh, por përpiqen ta minimizojnë sikur nuk ka ndodhur asgjë, ndërkohë që situata e mashtrimit të kuvendit vazhdon dhe rëndohet. 5. Konflikti interesit Beqira Gjinushi dhe Gjinushi me vet ligjin. Deputeti Ismet Beqira ka deklaruar në seancën dëshimore datës 28 mars 2023 për veprimtarinë e akademisë me këto fjalë: "Po, e kam mik Skënder Gjinushin dhe jam shumë krenar. Është një burr i nderuar." Atëherë në këtë situatë lind një pyetje si për zotin Beqira, ashtu dhe zotin Gjinushi. Ndërkohë që e ke mik dhe je i lirë të jesh krenar për këtë miqësi, si mund të propozosh ligje për të përkrahur mikun tënd?